Rehia është i vetmi shtet që si një minoritetet. Se një shqiptarë dhe dhe. Po në pëse të njëjë? Pra që këtu fillon. E dyta, Grekia në angritin e në konferencën e paqës në 26-ën, bashkë me Anglin, deshte që në ndani Shqipërin, sepse në kjuajtën, se ku ne sulmuam, Grekia në dhe saka hajkër ligjën e luftës. Pa. Që në kohën e luftës italo-greke, ne jemi akoma në kohën me Grekin me ligjë lufte. Në gjendje lufte. Duke qënë se italianët sulmuan që këtu, që nga Shqipëria. Dhe në atë kohë, për ata që nuk e din historinë, ne u quajtëm një shtet sulmues dhe ka qenë shumë e vështirë pa ndërhyrjen amerikane në konferencën e paqes, Shqipëria, jugu Shqipërisë. Në konferencën e paqes e fituam. Jo, e fituam bënyjo amerikanët heshtë, nuk folën. Në konferencën e paqes? Në 26-ën, jo, këtë e mbërriti vetëm Enver Hoxha. E pra, po, Enver Hoxha vetëm nuk ishte çfarë bënte. Vetëm sepse ai kur u ngrit kryeministri grek, se duhet ta di mirë historinë. Ai tha, nuk ka marrë këtu ti llogari, ka marrë kroj llogari. Edhe ja numëroj të tëra. Grekis. Dhe Grekia e mbështete nga përfaqësuesi anglez. Dhe kur vajte se fillimisht në konferencën e paqes, Kuvendi Popullor autorizoi kryetar delegacioni Justin Kapon. Kur vajte Justin Wadje, i tha njo do të vi kryeministri. U mbledh prapë Kuvendi Popullor dhe caktoi kryeministrin. Dhe donin fjalimin një javë përpara. E bën dhe fjalimin, e çuan, kur vajten, që vajten për të folur, ju erdhi data, vajt me një fjalimin, u tha sekretarja, një kopje ka marrë kryeministri grek. Dhe u detyruan që ta ndryshonin fjalimin dhe debati ishte bërë 2 ore gjysmë. Dhe kur thanë që tani radhën ka Shqipëria, u mboshtati salla sepse kush e njifte Shqipërinë. Kur filloi debati me kryeministin grek, me Enver Hoxhën, u mbush salla, thonë gazetat atëhershme, sa s'kishe bën në këmbë. Dhe të nesme në gazeta Le Monde shkruan me gërma të mëdha, ç'është ky Ballkanas, që flet fenëngjishtë me vitin parizian. Dhe ne mund ta shih, flas me Enver Hoxhën, gjysmë e Shqipërisë me mosha juaj e poshtë, do më thënë, kush 100 epitete do më thonë. Enver Hoxhën do jepi merita që i takon. Historia do të them si që është e vërteta. Por duke qenë se Enver Hoxha ishte diktator, shqiptarët janë të ndarë në mënyrën se si mendojnë dhe nuk mund të flasin... Po si ishte, përse ishte diktator? Ishte shtet diktatorial Shqipëria. Po, ajo thështë, jo, ne kishim kushtetut ne një një shtet i diktaturës e proletariatit. Dhe njëri u që drejtonte ishte jo, diktator? Jo, shtë diktator, jo. Hapë një fjallorin e ju, Shqipë i lutim. Dhe çdo thot diktator dhe çdo thot shteti diktaturës për dhe atë. Diktator do thot që mbron interesat e njeriu të vetëm ose një grupi njerëzish. Kurse shteti diktaturës për dhe atë mbron interesat e proletariatit e shumicës. Janë gjerë, kush nuk i di, pandaj këta arsimtarët, ne mësusë në shkolla, kemi ata i skamë o shkolle. Dhe nuk ka të regon, nuk ka të bëjnë historinë se që se vërdeta. Të regoj në fjallori në gjusë Shqipe. Po do të thonë që, o, pa këtë kishë botu, këtë fjallor është bërë ku ka kemonizmi. A më thonë, së s'ka që të thonë tjetër. Ndëshon diktaturë dhe ndëshon diktaturë për rrëtë. Pra nuk e mbajti fshehu. Jemi shtet i diktaturë për rrëtë. Ore, e thonë leonistët, që po, të lexojnë një enciklopedinë e Evropës. Dhe thonë kështu. Po thuaj si kur i ka bërë një dorë. Partia Enver Hoxha e gjeti Shqipërinë në një gjende mesjetare, një rane mesjetare, dhe për 30 vjet e barazoj me Evropën. Pas 21 vjetësh, Shqipëria e gjeti ishte me kandil. Pas 20 vjetësh, u bërë elektrifikimi gjithë dedin ka sole në fundit maleve. Si e keni këtë dëshirë për të folur për Hoxhën? Jo për Hoxhën, me flasë për shtetë në Shqipërinë. Neve këtë shënë, ja, edhe shënë dhe ju rratë në të pozit. Por, është edhe onë tani, sepse Hoxha, Hoxham, dhe mua më duke si kur po bëj një loj propagande, që nga cmon njërës që në atë kohë kam dekur, duhet të pranojmë të gjë. Shkëm, unë me quan, në 1893 me quan në kryetar delegacionin në vëndet partnere për paki, në Rumani. Dhe, baruam para dite, mbas dite dhe bëj koktej. Me rase, ishim 29 shtete, partnere për paki. Dhe, unë mora gotën e birës dhe vajta të trokisja me generalin Gjerman të NATO-s që drejton të atë seminar. Ishim një javë seminar. Edhe, gëzuar zotë i general, o, gëzuar Albania,
pa të bezën bërë Albania, emër mbi emër, grada e shteti. O, Albania, këzo, ku e ke mësur? Anglishtën dhe, tha. E thashtë në Shqipëri. Sa gjeni u komunistat, tha. E si puna jote. Dhe unë i thashtë, ka mësë lërgojë? E pa që unë fjeta. E më falë, tha. Po ja, tha, unë, tha, nuk më sot gjuha huj, po zvajtë atje ku flitë, tha. Unë e kam sorë, kur ka bajtë në Amerikë, tha, anglishtën. Kjo është veçoria e, thot, presidenti jonë, që sa thoshtë e Berisha atere, që ne diktaturë e veçantë. E thot dhe presidenti jonë, i thashun. Po e gjithë, thot, kjo dhe kam gjuha në disa herë. I thashun, e dipë se ishte veçantë, zoti, në gjeneral, pëse, i tha. Që në bashkë një popull, i thashtë të nënshtruar, duhet ta kesh të çarmatosur, po, tha, dhe ignorant. E çdo thosh me këtë, tha, ta thot vëllai. Çka lindon vitin 40, që në 40 e thash, dhe deri tash ti çamon, un jam 51 vjeç. Të gjithë këta qytetarët në Shqipëri janë shkollë mesme. Përveç të tjerë mund të jetë gjysma në shkollë lartë, po 100% në shkollë mesme. Si ishte mundur ta këtë saka Gjermania? E kemi ne komunistët një gënjë. Jemi të arsimuar. Po. Si tha, po këtë saka Evropa? E kemi ne. Po si tha e detyrueshme, indirekt që e detyrueshme. Si ta kuptoj, tha? Nuk të ngrihej i paga, po mos mbaroj shkollën mesme. Kështu që çdo gjë është ai babai i komunizmit, thotë i thash, çdo lloj marrëdhënie është marrëdhënie interesash. Pra kjo është interes i pa. Do i rritë rrogën vazhdo shkollën mesme. Tjetër i thash. Pir po këtë nivel se ka Evropa dhe sot, ja kishim ne i thash, ne komunistët. I thash, tjetër, neve të gjithë popullësia e të gjithë popullësia e zonave kufitare në Shqipëri, çdo familje kishte në shtëpi aq armë sa ishte pjesëtar të familjes 18 qelar. E pa mundur, e ishte mundur. Në qoftë se familja kishte 3 meshkuj, 3 fëmra në shtëpi, që janë mbi 18, kishin 6 armë kishin në shtëpi. Ishte më javë. Ja, si kishin në shtëpi? I marrin në shtëpi me gatë shmëri. Jo, nuk e fsh. Në zonat kufitare më. Fal. Okay, në zonat kufitare. Se kujtoha të kisha parë. Jo, më jo në zonë kufitare, fshata të ishin kufi. Okay. A më kupton? Pra, po të ishte diktatur, ti do më vrisë e mua se ti ibe armën. No? Pra, unë si mund të jemi dhe diktatorit të jemi dhe armën? Pra, dhe e shtetë ligjor, nuk ishte shtetë diktatorit. Kam dhe një pyetje. Kjo të shirë për të folur për Hoxhën ose për shtetin e asaj Hoxhës. Ju ka ardhur më shumë këto 30 vjetë për shkak të mënyrë se si shkuan gjërat me demokracinë në Shqipëri? Po, ka dhe nostalgji këtu brenda. Ka dhe nostalgji. Ka dhe nostalgji, uhum. Sepse, ku bajti, për 30 vjetë, deri në 74, ne ndërtuam të gjitha lojët e industrive. Në 76, siguruam bukën totalisht në vend. Haritëm, që dhe karburon dhe raketave të prodhonim dhe. Të kanë thënë që ma pushoj maj, ku anë në sentime. Se, dy inxinjerët e një liftar Gjangoli, dhe Lazi Trebicka, eksperimenti do a bëni në fjer, për një arsye tjetër morën të fejuar antime, se ishte fejuar atëherë, laborante, dhe këta të tre arritën dhe prodhuan karburante dhe raketa në Shqipëri. Pra, pse thoshte ai? Cila raketa? Raketa kundërore. Karburante? Këto që i dërgojnë të ashti Ukrajinës. Që i dërgojnë nga... Në përëndimi. Nga përëndimi. Ndërkohë që ne nga i merënim? Ne i kishim marrë raketa nga Kina dhe nga Rusia. Po, i kishim këtu dhe s'kishim karburant. Ne, po, zbënim karburant, ne e qonim karburantin në Kin për të rigjeneruar. Po, sepse ishte i brutë. Pastaj u prishëm marrëdhënien me Kinën. Atë kishte bërë për karbonin. Atëherë lindi nevoja. Çdo gjë lindi nga nevoja. Atëherë dalim për të prodhuar edhe filluam që e rigjeneruam vetë. Dhe ndodhi kjo gjë? Ndodhi në Shqipëri, domethënë. Na 70. Gruaja juaj ishte laborante në atë laborator ku u prodhuar karbon. Bashkë me këta dy inxhinierët dhe kjo ishte laborante, këta ishin inxhinierët kimistë. Dhe u prodhua vërtet. Po. U vu në punë ndonjëherë? Po më atë qitet pse më sem bajë gatishmëri. E rigjeneronin vet, e rigjeneronin vet. Karburantin e kishim, po i binin parametrat. Duhet të rigjeneroj dhe këtë prodhon këta. A më kujton? Pse thoshte çdo gjë në forca të veta? Se ndoshta s'ke pavarësi. Do më harit të bëjë karburantin e raketave. Ku na rrotë ta prodhonin vet? Pse po shkoj Majko gruan tuaj apo në kohën që u shkuat? Po ktheva nga lufta unë, tash çfarë tham deri nga lufta kundër Serbisë, më e dish ndërmjet. Të lëngë këtu të luftosh më në Serbisë. Po ne do krejmë Balkanin hapur, dhe që se do të dhëdim i gjë. Më falë, gruaja juaj ka qenë laborante dhe ka prodhuar
Me inxinier, bashkë me inxinierët. Kjo që e buranja një luftar Gjagoli dhe luftari... Jo, duhet them këtë gjë që kjo zonjë e ka pensionin 130.000 lekë të vjetë. Po mirë se aq ka vjetërsi, 29 vjetë punë. Më këtën se është, e janë ligjet, janë bërë ligjet për popullin. Ligjet janë bërë të gëzoj popullin, jo deputetet. Neve në këtoj, kështu bëjmë ligjet në Shqipëri. Për popullin, jo për deputetet. Po dhe jo, këtë dhe juar i do të rritë e pensionit, do rritë e pensionit, tha qeveria, por jo, do indeksohen, jo se do rritë e pensionit, por mesatare a indeksimit, të inflacionit. Kështu që një për arsyeve që ju flisni tani edhe më fort, për atë që mbasë nuk do e bënit, ndoshta, sepse, po një për arsyeve është kjo, që shikoni që shpërblimi që demokracia i e punës bashkëshorë të suaj, po jo, s'les në shumë ushim nga puna dhe kjo po është personale, jeta është personale, jo, më jo, juaj. Po ju keni këtë pension, kjo është jeta jo, që jo. Siguroni demokraci. Shiko, nuk e kam në atë fjallin. Na, në atë shtetin që ju i thoni diktatur, pensioni minimal që saroga minimale. Pse se bëjnë dhe sot pensioni minimal, saroga minimale? Ta në kush është diktatur, tu, sot, apo dje? Të lutem shumë. Atje kish kufi, kish dhe një kufi, tavan, kish një tavan për pensioni, 7.000 lek. Leti ishte mbreti mbetërve, 7.000 lek tavani. Kurse të ashti, sa për pensioni? Një nën oficer që delta ashti në pension, me 700.000 lek pension. Ai që delta ne. Ai që delta ashti. Ne që e mbrojtim Shqipërin, se në, dhe jo, të mbrosh, të fitosh luftën pa bërë luftë, zgjëja me madhe.